synuar. Po, a, po ndalmi pak tek shpirtrat përsëri edhe tek futja jote në astral. A do thotë që nëse fut, nëse arrin me fut në astral, mundesh të më pole edhe jetën e pejgamberëve, jetën e ademjashorës se çfarë ka bërë? Po, po, po. Nëse ti për çka kërkon? Çka kërkon? E si arrin me fut në astral? Në astral janë hapja shakrës 7. Si bëhet hapja? Ajo hapja, ajo do bëhet ushtrime 21 ditë. Po unë si u kisha thonë kërkojna me shku në ato. Pse? Pse është e rënë. Edhe vetë është nuk ka preferuar. Është e rënë, po, është e rënë se unë që ato problem më ka dalë, mu ka se mu masali u bllokova. Si arrit, me mënyra meditative, sigurisht. Ajo me meditim të thellë. Se njerëzit ushtrojnë me ka 10, me ka një mujë ditë ushtrojnë me. Por edhe është sigurisht nuk e ka preferuar këto, ha? Unë zbesoj që asë rraldjen ata, që për shkak të këtë rast konkret, unë zbesoj asë një unë kam lexuar dhe kam praktikuar të gjitha format, me qigong, me reiki, me yoga, me qigong. Të na kanë funksionin e vetë, për shkak në rastet ndryshme për shërim, kjo omi, ha? Omi, kur ki dhëmbje dhëmbë dhe përbrazje, ose ki me on, bën dridhjen e lëbizjen energjive në anë trupit tënë edhe koncentrimi. Edhe me koncentrim lirohen energjia, qarkullon lëshën në për trup edhe oksigeni i pastron i regeneron qelizat. Edhe me on, edhe me la ilaha illallah, edhe me namaste, edhe me i lutëm Zotit me zemër. Pra ti nuk je kundra five? Unë i nërej krejt. Por më ke thonë që i kjellë një formullë sfiduse për gjithë klerikët fetarë, cila është e formullë? U është që kjo që po presëm mu praktikua dhe në kisha dhe në gjamia edhe në sinagoga dhe kudo. Se janë fjallët e gjithë profetëve. Po cila është tira ju të ndaj klerikëve fetarë? U është që ta qesin dorën zemër, të lutën me zemër dhe shpirë, mas pari të pasojnë zemër dhe shpirëtën e vetë. Po kjo bëhet me ritual, që thotë pa e si dorën zemër, me të tjerë shpirtin nuk mund është me gjithë mirën, së mund është me ditë që është e mira. Se dhe një njëri që bën keqë, kur të qëtë dorën zemër, të jashe qëfar dhimë që ka pas, e qëfar edukate ka pas, e pe kohit ka orë, djerë forca rahmet, ku gjunabre, hajë së djerë, me ditë njerëzit, edhe profeti Isa ka thonë, me ditë njerëzit zbojnë. Se a disa mrekulli, po, kjo fjalla e profetit Muhammed që më bo këtë gjenetli, që për ju të rrasën e këtë vlazit muslimon, edhe këtë vlazit krishter, që më bo që gyven gjenet, edhe më bo këtë gjenetli, ti bashkuj më forësat të lutëm për armiqë tonë. Lutëm për armiqë tonë, ti a falë gabimet, ti thrasën edhe armiqë tonë, më bo lutin e njëjtë. Që të s'ketë marë mitësi, më të nalët, ta gjojnë formën qysh njësë mi punësu që vetëm Kosova të bëtë, vetëm trojët i lirët bashkohën. Kosova dhe Shqipënia ka kapacitet, Kosova ka kapacitet për 20 milion turista në vetë. A u kuptum? Po duhet punë, me punë nëshme, që kur të vjenë turisti, që po kjo lutja sviduësi që thetë, që e patëm muhabet për të në parlament, në asynëm që në shkolla, edhe në parlament, para se me fillu parlamenti, me bo një doa, një lutje. Kush, gjitha ta me meditu një, ra? Okej, mu meditu tani. Se sigurisht medituin edhe njerës të mlaj, bësa fatë. Njerës të mlaj, mlaj botës të medituin. Nuk i fillu prej presidentit Biden, Obama. Krejt e praktikuin, po që kjo formull që është, për shamo, që kjo që përposinuim e shtin në parlament dhe në përvene, kër organizot jetë a njerit, kjo është formull e cila indikon në forcin e ndërdijes. Se kur t'i thu zotit ti, zot t'las keqë, zot t'boj keqë, vetë, qa t'formun. Betohem që t'keqën do t'harroj, betohem që do t'boj mirë vetë i parit, betohem këto, ti vetë vetiju në trupin tënë, se premtimi, folja është premtimi, është një vendim. Premtimi me qëllim të mirë është një vendim, në trunin tënë, në orën tënë. E ke vendus, po. Në vendosë. Betimi është beslidhje, ti lidhësh. E je besën që zdo të bëjë shkesh, zdo të bëjë shkesh, do të përnojsh veti pari mirë. Lutja është një lirim. Kur të lutesh të Zotit për me t'i largut këshijat, hajtë liran. A u këpëtan, kur t'i lutesh Zotit me frimareve, për shambë, që e urë për dëshmoj një për njetë mirë, për shërim, këta që ka nevoj për shërim. I lutem Zotit me zemër dhe shpirt lutjet në i pranon, në i falë gabimet në i armizjëve dhe kundeshtarve tanë, në qënë forcin e durimit dhe qëtësis në ozën, një frimari,
mendjen tonë ta regjistrojnë si formulë që të keqen me të mirën ta largojnë që paqja dhe mirësia në jetën e qytetarëve të ndajnë. Amin. Sa shkurt merr ti frym, edhe që dorë që të në zemër. Zoti ka me ta pranu, ki probleme në zemër, ka me ta shumë në zemër. Ki probleme në mushkni, i që di duhet në mushkni. Po krejt që to për mu bot, duhet një 21 dit me ushtru mas pari. Duhet një 21 dit me pa... Pse bash një 21 dit? Se këto ka praktiku edhe mjeshtri Japan, edhe është universal. Pse? është shekulli 21, ose sfida shekulli 21. Një. E dyta, që ne po synojmë organizu festa paqësore, gjithmonë shqiptarët me një cu që festa paqësore, që kjo mu materializu edhe me fitu pare. Do të nëse se pa pare se tu. Pse 21? Kem të 21? 21 që është 21 është Marsi. Shënë ti në materiali fatë në muqori që unë e gjithmonë me 21 mas, me 21 qershor, me 21 shtator edhe me 21 djetor, kum synu me organizu manifestime paqësore ku do në botë. Baza Fatmir, pse bash 21 dit? Do të me ushtru për këtë formulë? Se do të mas pari 21 dit me ushtru formula në të ru që më da pe i narit, më da pe i gjelëzis, më da pe i kajes, më da pe i egos. 21 dit? 21 dit e ushtru në trupin, edhe trupi në për trupin tënë qelen porët, qelen shakra, se trupi njerit është pe porët, pe shakra, po, që furnizohet me oksigen. Pse bash 21 dit? Pse 21 dit, është edhe shekulli 21, mu më ka arë që ashtu se une thom, u thom, o zëtë, që ka me botë, qysh me botë, që me vepru, edhe pse. Dhe të bëne 21 që se o shekulli 21, ka nevoj njëzit mu svidu, me sakrifiku, me njanis me bo mirë. Dhe të të, është numër universal, dhe të të është natyra, është tash pranvera, është me 21 mars vjen pranvera, me 21 qershor vjen ndryshon stinët në botë, edhe për me thirë vedije, zërin e arsyes pozitive që mos me harru që klimën duhet me ru. Duhet me ru, dhe të gjithmonë katër herë në vit më botë traditë dhe kulturë. Sikur bajrami, sikur festa fetare që janë, mu bo 4 ditë në vetë për me festu, krejtë botë anë komu që. Krishterë, musliman, budist, hinduist, krejtë me bo lutje, meditim, qëtësim, me folë me vetë vetë, me zemën, me shpirtë, qysh mu pajtu, qysh me gjithu dhe me bashkëpunu, qysh të keshen me harru. Edhe kjo, mu bo traditë e kulturë dhe më ardhë, është se dhe Nostradamus ka thonë, jo që këmë dashurë, po vetë ka ro material. Ka thonë që aje ka para po që në qo se popullin shqiptare e runë gjuhën dhe kulturën, në shekullin 21 kam e shku një histori të rejë humane. Ne po synoj me registru një histori të rejë humane ku dashurë. E në Stata Muzi ka para po, ka para po. Qëfar janë këtu revista dhe këtu gjona që i paske morë me vetë? Kjo është materiali 92. Për kamerën, po. Unë e këmë pa shkru, ju më koni ndërshqiptarët e pashë që këmë shku kone Miloševićit. Në Gjermani? Po, Gjermani. Që kjo është një Marshall Plan, o konë Marshall Plan për trojët bashkimin e trojët shqiptarë, bashkimi shëqatave shqiptare edhe asocione. Po këtu? Kjo është, që kjo është, këto jenë simbolit që e kemë gjithë intuativ, qysh mi nërruë. Kjo është yllë me 7 rama, mi nërruë 7 religionet. 7 religionet, 7 shakrat. Me zemrë. Po, po, zemrë është, forca zemrës dhe shpirti, kjo mundet mu bo flamori mirë, edhe me valu, edhe këtu ku të dërë botë. Shkruun 7 qytetet pa që s'do të më ndërtu, kjo qytetet... Që me numër 7? 7 është dhete javës. O 7, i ka 7 qytetet. 7 qytetet. Ke një për 7 planetet, 7 kontinentet, gjithë shka është 7 mrekullit e botës. 7 mrekullit e botës. Kodi i lirë është 1.37.21. Me Zotin një dalime, zbën 3 e nditet, ka 7 minuta a 21 minutë. Në punu me vetë vetë. Por të aje tjetra qëfar është? Kjo është Hynesha në frënë, është Afrodita. Zotë e shëmë apërdita, ato ku bona unë falenderime atje, që falenderimi të akonë Zotit Mirësis, Zotit Mirësis aje betime me Shqiponi u bo në kohën e i lirëve. Aje u konë i lirëve, në intuitën të hemë që ashtu u dalë, edhe nuk është rasi pëse u dalë, edhe është e mirë, se e nalë vetën, e nalë vetën, rati qëmë e nalë vetën. Edhe mu falemendru mu përkull, edhe mu përkull... është gjo e mollë, sigurisht. Për lypi që Kosova me bojmë një mirësi, edhe për lypi këtë botës me furi ka i fjallë të mirë, me knu ka i kaun të mirë, me bojmë një ka i pun të mirë, me dhonë ka i një donacion që sto me bojmë vend të mirë. Për lypi që për në avyn Ministria e Kulturës, për në avyn Ministria Punëve të Jashtëve, me organizu këtë shqiptartë, me të njëstenitin, me organizu festa.
edhe me përfitu se me këtë flamur. Po me këtë flamur. Se se mërështi me dalë me këqezi edhe me nëru tjertë. Se këj nërët e tonë. A, po më shme këtu. Bo diçka që a me nëru krejtë. Edhe me me traditë e kulturë. Edhe atë ditë me konë këtë lirum. Këtë lirum, petatimeve. Edhe 7% qatë fituat për Kosovë me ardhë. Ne synojmë që kombet e bashkume mi bartë në Kosovë. Kosovë është zemra botës. Në që se pastruat edhe ljen mos, edhe krejt jenë t'interesum për ngrojnën globale, fillon në Kosovë. Tira të bëtë nga Kosovë. Po, sigurisht. A mundu më nga me bo bashkë, a mundu këta moshkuj tonë, së më to moshkuj, më falë që së njëm motrat dhe vlezrit tonë, mu më bashku. Për që ta për i thomë ne, prapë e shudzajrasim i thonë, një lutë me zemër dhe shpirt, edhe prezidentës Kosovës, edhe prezidentit të rritë Shqipërisë, edhe kryeministit Edi Rama, edhe kryeministit Albin Kurtit, ta bojmë nga beslidhin vetë, a vetë që të njështë e njëtën, po, nga bëjtë dhe dile, që të ashtë, deri sa luftat maron, munën me dalë, se kanë drejtë, me bashkëpunu me shëqata kulturore e ekologjike, ku dënë botë, shqiptartë mu të bu, edhe me meditu, edhe me bo lutje, edhe me këndu, edhe me valzu, edhe me bo program kulturor, edhe me thonë botës ej, nalë nëse me të mirë, bote mira, edhe me fitu për vetë. Baza Fatmir, kishmi shku me vlak 2 të marketingu dhe shmi këthuj në pjesën e fundit. Okej. Okay. Marketing, themi pas pak. Jemi këthuj prej blokët 2 të marketingu të bashkë me musafirin të unë të veçantë, Fatmir Muçulli. Baza Fatmir, cilat janë 5 shtyllat e energjisë pozitive? 5 shtyllat e energjisë pozitive është gjdo njeri 21 ditë me ushtru, me jam mundësu me ushtru. Po? Bioturizmin organizu, që mu mësu pozitivisht me mendu. Ato marë 21 ditë dietë vegetarianë edhe ushtronë. Mas të 21 ditë mësohë trupi, kanalizohë trupi, mësohë formulat, qysh me furë, qysh me menu, qysh me vepru, 3 herë në ditët, ka 7 minuta, 21 minuta. Me full me vetë, me punu njeri vetë, me zhvillu vetën personel. Kjo është tylla 2, a? Po, kjo është tylla 2. Do të 7 ditë punë, çdo njeri, mi dhuru donacion për beslidhen shqiptare të shqekum në sene. Qëse jo e bani, qëse kjo ministë e vendosë me legjë, edhe bota ka me bo. Shtylla 4? Shtylla 4 është një herën një jetë, çdo njeri që ka mundësi Kosovën me vizitu. Edhe shtylla 5 është simboli, ai simboli zemra. Çdo njeri me bartë me veti. Ne dojmë edhe më materializu, dojmë të qitën shqitje. Çdo prodhim që shqitet me logon e energjisë pozitive, 21% kanë me shku për buxhetin e Kosovës. Këtë kjo ne synojmë me organizu përmes platformën e energjisë pozitive, nuk mundam me organizu vetë. Kjo është platformë shtetërore. Kjo është platformë shpirtërore, shtetërore. Ne synojmë që buxheti i Kosovës më rritë për 10 herë. Mundet më bo me menjet mirë, me qëllim të mirë. Unë ta shërimi bëhet me shërim mirë që ose që dorin që tu edhe e bëna të lutin që e bëna. Po, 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 e thama. Që ose ne e bëjmë njetë që tashti, e bëjmë me njetë mirë, edhe organizohem ke qytetet e botës, për shdo djelë e konre lutës manifestojmë. Edhe njëzit fitojnë, edhe përfitojnë, edhe shenohet në histori humane se njëzë të mirë. Se ti po bëdi shka për të mirë e njerëzimit. Po jo afronë, ki konzulata, jo angazhën konzulatat, jo angazhën shëqatat, tu bohën njerëz, ma vonë, kena me bohën në gjdo qytet, të botës, synoj me bohë kampingje, qenëna... Meditimit. Qendrat meditimit me energji pozitive edhe të qërimit, ku praktikohet mjekësia moderne edhe ajo alternative. Baza Fatmir, për gjithë ata që janë të interesu më të po ty edhe më të gjithë, ku mund me taku ata? Njerë që janë... Gjithë ata që dojnë me mësu për energjin pozitive, që dojnë me bo pjesë e një levizje të re të energjisë pozitive, unë jam lagjën në kodra e dillit të shititorja. E ki zyrën tonë, aty sigurisht. Po zyrën tam e kem bo. Ata që kanë probleme me shëndet, që s'kanë mujtë me gjithë shërim, kërkun. I mirë presin zyre, sigurisht. I mirë presin zyre, edhe do t'jem shumë i letë për ta. Edhe për pagese, përse mu veç po më ndërësën me dëshmu që për fillim që energjia pozitive funksionon. Shërën. Edhe shërën, edhe me qatë energjin pozitive nga po dojmë me ha vene punë këtu në Kosovë, që mja mësu zanatin, që njerëzit më mësu, edhe më bërë lëvizje e re që shqiptarë ku do në botë me energjin pozitive,
më promovu, me fitu edhe jetën e organizu. Baza Fatmir, faleminderit shumë që gjete kuën edhe mundësien, sigurisht ti je enciklopedi, kish ka me full ahlo ma shumë, por ka që ishte person të, për fund, a ki mundësi me bo një lutje për publin të në shqiptar? Unë faleminderit shumë që gjete kuën. Unë e bëj lutjen edhe i los që këto ta mësojnë se ju vynë për fëmine vetë, për të armën e tyne, që të këshia t'i harrojnë. Jona të 7 formuna nuk po dojnë a mi ngarku shumë njerëzit, po vetëm që kjo lutja sfiduse, që kjo nesër edhe në kish, edhe në gjami, edhe ku dojnë të praktikohet, kejt po i nerojmë, po dojmë i neru edhe të nga këshia dhe i lusë, edhe predikus fetar, edhe politikanë, në gjarët kush ka bo keq të harrojnë për një herë. Ta shenujmë një histori të re humane edhe t'ja u këtim të armën generatave të re. Faleminderit shumë.